Shumë mirë, zoti Noka ka fjalën. Nuk pranojmë as një këshill nga hajdutët. Nga hajdutët pranojmë as një këshill. Tani, teksa dëgjojmë çfarë flasin rilindasit këtu, bindesh që vetëm një rrugë ka për të marrë vesh me ju. Vetëm mos bindja civile për t'ju kryer si sekti më i ndyrë i njerëzimit që ka shkelur në trojet shqiptare, sekti rilindjes. Dëgjojmë që flasin me gjuhë bolshevike dhe shfryn mlef dhe duf kundër opozitës edhe sot. Çdo njëri nga folshit. Nuk po flas për atë zonjën atje që ka marrë rolin e nafijes tek filmi Gjuetia e fundit. Silloja përcaktonte politikat, ndërsa nafija si urdhonte shoku Sillo, nuk ishte drejt as mendonte, vetëm të zbatonte urdhrat. Po, kjo është katandisja në cilin e keni çuar ju kuvendin. Çfarë tregoni? Çfarë tregoni sot? Sot nuk kemi ardhur ne për ju, më jo. As për gjetë gjuhën me ju, as për të ulur me ju, se s'mund ndonë të ulemi ne me i hajdutët. Nuk mund ndonë të ulemi ne me përfaqësuesit e krimit të organizuar. Nuk mund ndonë të ulemi ne me ata që ka shpopulluar Shqipërinë. Jo, ne sot kemi ardhur të përfaqësojmë vullnetin e shqiptarëve, vullnetin e popullit opozitar për të shprehur në lidhje me atë buxhet që keni vjedhur. Buxhetit faktik të 2023-shit. Që keni vjedhur dhe keni vjedhur dhe vetëm e keni vjedhur. Ne kemi ardhur sot t'ju qerrim maskën. T'ju themi se herë pas here kujtoheni se opozita duhet parë. Po e keni trajtuar opozitën si armike. Dhe këtu çfarë po flitet? Duke demonstruar qartësisht opozitën si armike. Ja që zonja këtu. Nafija. Çfarë po bën? Sa po ul në atë karrige? Aktin e parë që bëri i shpalli luftë opozitës. E marrim me apo jo? Pse? Sepse kështu është urdhri, kështu është porosia. Kështu duhet trajtuar opozita, sepse ju ndëroni të keni një parlament monist dhe po bëni gjithçka për këtë gjë. Ju ndëroni të keni një vend që të jetë monizëm i plot, sepse sultani juaj nuk duron dot të ketë kundërshtar. Sultani juaj nuk duron dot të ketë zë ndryshe ndaj atij. Sultani do sklever, do raja. Ja, kështu i do i tuf. Me pengje këtu, me cilët ndanë pasurit e Shqipëris dhe i vjetë gjitha, dhe pastaj ju thot i hëngë kumë pas shpine, ku i dalin zbuluar, dora janë këtu, po a mund të pranojmë ne? Jo, pra ne jemi këtu për betej, nuk jemi këtu për të ullë e për të ftuar me ju. Për këtë duhet të jeni të sigurt. Po, mosbindja civile do të vazhdoj deri sa t'ju krej. Buxhetin, ne dhe ju flasim shqiptarëve për buxhetin. Buxheti nuk është juaj, sepse buxhetin e keni trajtuar si plaç tregu ju. Tu hajdutësh që janë vërsur mbi të. Sot do t'ju themi shqiptarëve, ç'a ishte buxheti i vitit 2023? Ku shkuan taksat e tyre? Ku i volli dhe çfarë duhet të bërë? Për këtë jemi ne sot këtu. Dhe zonjë dhe i gjë tjetër. Sot mlefin tuaj që keni treguar ndaj opozitës e rëzojnë edhe ai skapi juaj partisë. Sa po ka pushuar çështjen edhe për zonjën Hoti, edhe për karriget e famshme tuaja. A e dini apo jo? Sepse zotria që është ministri i brendshëm, duhet japë përgjegjësi para ligjit që ka futur këtu policinë në kundërshtim me ligjin. Ti, duhet japësh përgjegjësi para ligjit. Ti, zonja Nafije, sepse ke futur këtu në kundërshtim me ligjin policinë e shtetit. Sepse këtu me ligj duhet jetë vetëm karda. Çfarë tregon? Mlef ndaj opozitës dhe tentativë për ta terrorizuar opozitën. Harrojeni, a di si na duken ju si miza të gjithë? Si miza na dukeni? Asnjëri për jush nuk na hin sy, prandaj do t'ju krejmë.
Flamur po e marr për replik. I ke pak të vjetruara këto metaforat edhe krahasimet, i ke edhe pak socialiste, po nuk ka problem. Mua më kishe munguar në këtë foltore, kështu që un patjetër ku ta gjej që të jeni këtu dhe të diskutoni dhe keni bërë shumë mirë që keni marr vendim për kthim dhe keni bërë shumë mirë që jeni këtu, se qytetarët duhet t'ua dëgjojnë. Keni bërë mirë që vendosët të flisni sot në foltore, por ato metaforat të lutem kurse i pak, se nuk shkojnë që një burë të ngrijet në atë foltore edhe të përdor ato fjalë që them drejtën, po t'ishin pak më moderne, do ishin më mirë. Por na kishe munguar në këtë foltore edhe sa herë ta kërkoni fjalën, do ta merrni pa diskutim. Se nuk kam ndërmend të ndërpres ju kur po bëni gabim. Tani zoti Likaj, ju lutem, e ka kërkuar zoti Likaj fjalën. Zoti Likaj, keni fjalën. Po. Zoti Baçi, po e ndruat vendin pra, e ndruat me zotin Noka. Mirë, zoti Likaj, e lejoni zotin Baçi ta marr fjalën? Meqë dakord. Zoti Baçi ka fjalën. Zonja kryetare kuvendit, lëni më njanë diversionet që bëni, se kështu usollet me zotin Spahu. Unë nuk bëj asë një diversion, zoti Baçi. Po, ju bëni diversion. Kushe do fjallën? Nëse prendi është atuar, kërkojnë ndjes, për qënë si ka fletania po pas 2 minutash. Të njëtë një gjë do thoni, të njëtë një gjë do thoni. Zoti Baçi, ju lutem. Po, më gjë mua, ti ke një renditje atë. Po, keni fjallën. Keni një renditje aty të deputetve kërkojnë fjallën dhe jepje si pas radhës. Mos kërkot bësh diversion mbi disë kolegve të opozitës duke thënë që kushe do ta marrë fjallën. Zoti Baçi dhe njerë, ja datë fjallën zotit Noka. Zotit Spahu apo zotit tjetër. Pra më gjoni fjallën. E para, e dyta, në fjallë jam dhe e dyta. E keni filluar përsëri dhe sot parlamentin, ashtu si që keni porosin, për të shkelur regulore. Me njerë, punoj se gardës të shoqërojnë që nga jashtë dhe janë të gatshëm të gjithë në start, po vjen me këmbe me duar të mos delnojnë deputeti opozitës tu dhe mos friksohen ministrat apo qeveria. Ju vazhdoni, dje unë ka vajtë e komisioni i vërtarive produse, ku jam mantar komisioni, më doli garda për para aty dhe me njerë të koridori, nuk duhet fysh brënda. Sot ne erdhëm tu në parlament dhe paska normalitet si pas jush. Një normalitet që ju imponua nga vendimi i gjykatës dhe në fakt po e kontestoni fuqishëm duke thënë që është një vendimi kontestushëm dhe ne do të shikojnë, do të ankimojnë e tjera e tjera, pavarësisht se thoni që ne i pranojmë. Por pak rëndësi ka kjo, nuk ka nevoj për vendim gjykate. Keni regulore parlamentin që ua ka shfuqizuar pushtetuta dhe ju i detyruar të zbatoni, po ju zbatoni urdhat e kryeministit të Edi Ramës. Dhe tjetja gjë është toja, këtu në këtë parlament, aty jashtë, ju keni futur forcat e ndryrjes shpejt. Dhe ky zotëria këtu, që quhet ministri brendshëm, ka dalë dhe ka mashtruar publikisht duke thënë që nuk kanë pasur urdhër për të futur brenda dhe absolutisht nuk kanë pasur dhe anë. Po, ka qenë me anë policit tënë, zoti ministri brendshëm. Ka qenë me armë aty dhe kanë hequr xhaketën tu si kaubojsh për të nxjerrur armë. Po. Dhe ai polic dhe gjithë policët e tjerë dhe ju do të mbani përgjegjësi. Mos pandeni se do të tremni me turtë të vitit. Turtë të vitit. Të vitit turtë që gjen dhe mashtron. Ka qenë aty me anë dhe e kërë foto duke nxjerrur pistoletën shumë, duke hapur xhaketën. Madje, duke me intimiduar edhe me fytyrën e vetë, që të shikoj që do të bëjt. Fa në të bëni, më? Tyre kush do tjetë? Lutem përfundoj, zotë Baçi. Harroje se mund të kemë frikë, dhe të vitur ty dhe gjithë juve që bëni këto veprime këtu. Dhe sot nuk ka normalitet, nuk kemi ardhur këtu ne, që të bashkëpunoj me ju. Ju jeni hajdut, ju jeni shkelës të ligjit, të regulores, dhe i kundërvën opozitës me të gjitha mjetet, mënyrat dhe format. Doni të nashbëni, doni të nahitni fare teja, doni të jeni pa opozit në parlament dhe doni të vidhni të qetë në rehatin tuaj. Kështu që kjo nuk është seancë normale, absolutisht, dhe s'ka për të patë seancë normale me ju, por do të ketë seancë normale me qytetarët. Faleminderit. Zoti Likaj, keni fjallën, po. E nderuar kryetare, para 20 ditë dënohem pa asnjë lloj motivi nga ju. Kam
kam ardhur në zyren e grupit parlamentar të Partisë Socialiste edhe kam kërkuar kryetarit, që ku është aty. E kam pasur të koleg dikur, i thash, a ka mundësi me mban motivin e dënimit?